Për vetëm një muaj diferencë, shifra e shpenzimeve për derivate që mbulon kuvendi për deputetet që u thoi nga komunat të tjera, është reduktuar për thuaj se tre Në muaj e një janë shpenzuar 16.260 euro, prej tyre 11.300 euro për seansa, kurse 4.900 për komisione, pak muaj pasyrjes në fuqit regulorës sërej që redukton shpenzimet për derivate. Me mbi 300 euro janë kompensuar deputetet Yul Zahoti, Pallekaj, Haji Avdyli, Hajdar Beqa, Fidan Hjilta, Enis Kervan, Duda Balje e Albana Bytyqi, të cilët kanë deklaruar se ulltojnë nga vendet të ndryshme të Kosovës. Kurse në muajin shkurt janë shpenzuar vetëm 4.400 euro. Lisës së deputetëve që nuk kompensohen, i janë shtuar dhe deputetët televizjes vedendosje, pas ishin tërhequr vullnetarisht nga kompensimi, pas raportimit të kanal 10 lidur me skandalin për shpenzimet për derivate. Në listën e muaj i të shkurt, kanë figuruar vetëm deputetet e opozitës, e shifra me e lartë ka qenë 240 euro, kurse janë kompensuar vetëm 29 deputetë. Ndërka që në muajin mars, mbulimi i shpenzimeve ka ka për shifrën e 5.420 euro, dhe risa listës i ka prirë duda balje me 360 euro, kurse deputetet e tjerë janë kompensuar 9.300 euro. Në muajin prill, shpenzimet e kuventit kanë ka kao për shifrën e afër 6.000 euro, ku mësë shumë të para janë hargjuar nga Fidan Gjilta e Hajdar Beqa, me nga 390 euro, pasuar nga 27 deputet të tjerë. Kurse në muaj i dhmaj janë shpenzuar vetëm 2.780 euro, prej tyre 1.800 euro për seansa, kurse vetëm 950 për komisione, ndërka që shpenzimet individuale nuk e kanë kaluar shifrën e mbi 200 euro. Ndryshë shpenzimi i deputetëve ishte bërteme madhe në Kosovë, pas raportimit të kanal 10 për shifrat e më të liqëvënzve për uthtimet brenda vendit. Pas kësaj, kuvendi Kosovës kanë zjerë një regulore të rejë që redukton të shpenzimet e deputeteve për kategorin e utimeve apo derivateve. Nga 10 euro për 30 kilometra është përgjysmuar në 5 euro për 60 kilometra 10 euro, ndërsa mbi 60 kilometra do të marim vetëm nga 15 euro.